Si duket situata sot këtu? Dy fjalë për situatën. Tash këtu sa herë bjeri shi dhe ujti. Dhe pak interesohet shteti për ne. Kena misat, këtë prishmi kena nare. Pa gjvesh, pa ashtu. I ka e në prishjen kalbzu. Nuk vjen njëri me na pëtë, ha që kini halli, kini buk, s'kini buk, që ki ujqi i vjeka i hepë 5 ditë. Kështu që ne kena probleme, kena shqetësime, veç si dim rrugë vetës, se nuk jetohet një rrugë të përkan hekurudhe, me dhe nuk e ngrinë me skavatorët e... Mund shkoj 3 milion lek të vjetra me shtru me zhavarës. Si kërkojmë asfalt, as i gjohë. Për çdo gjohë që e flasim, as i gjohë, as pëtë qeni për ne, qeni nuk pëtë për ne. Pashdo. Kalamajt me jetën të bloku për shku në shkollë. Ne nuk mund të kapim hekurudhën. Rruga që kam kryesore jena 5 familje, ka 3 vjetë që i kërkoj të bacione me bo i urë me kalu në kanal kryesor, nuk mi bje njëri. Ma shbloku rruga ne pak edhe do të blokohës na edhe kom, si kam sorë. Do të meja si mrena si 5-6 familje.